njerëzit pa shtëpi, pensionistë ulta, lodhje, kështu e kuptoti, s'ke i shtëpi, është diçka si nuk zinat, e kuptoj. Ai thotë, ku erë i zotë një atë në institut bujqësor? Kush? Shtëpi Erenvelia. Ku këtu slemu ta ku? Ka po konshë dy tren se kam i kanë firmuar se letrat nga drejtori i selimit banesave për të marrë shtëpi. Jo, dhe bëjmë kë rapitesh, dhe bëjmë kë anë. Kërkone. Sa të vinë votimit, ata thonë hajtë të rrugëllën. Sa të asho, telefon të fikin. Që shqecimi keni ju, zëtëri? Për që se më shemë në toko banes me lisë. Pse të kanë të shemur banesa? Shemë, po e shemë në institut bujësori, shemë në këto godinat. Pra, ata dolon, për interes publik të shemur banesa? 2015 në figu drita taj, uli figu drita taj. Njëtëm sa njëtëm na, prej dhe ujtjen, normal e ta nëse, ikëm në. Ikëm në erdë, ishte fushata, erdhaj drejtoresh, erdhaj tjetra ty, bon mledhja, në dhonë dhe letra. E në më thajon, më thamë ata leta, se të ka dhonë e zoja, thamu, tjetë në gjyqëta. Se të ka dhonë, se përfito për nesë. Ja, sot gjë nesër, ja, sot gjë nesër, ja, sot gjë nesër. I keni letrat, i keni gjitha? I kam letrat aty unë. Qa kanali ju? Qa jemi në YouTube, kanali PISK. Va, di, jeni shumë. Edhe këto të shi, a, si gjënë s'kanë bo fajt, a, sa s'tuk. A i thot, se dole i Valtere, Valtere, a i shqit bashkë, ta ka bo, këto ka bo. A i thot, sa i vete merë 1 milion roka aty. Plus, sa kanë këshu, a, si gjënë për vete. Jo, këte bashkia ishe të një? Jo, në ishte të pi kafe mi shok kushtrije. Aty më thejrë aty sa shvizën me të buzë, edhe si gjënë farë. Sa herë kini shkuar që të takoni zotin Velia ose ato të bashkisë? Shpretaj, shko këtu kënë dhe banesa të rinë, thotaj, s'ka këtu, dalën do goca aty, jërë thotë të jenë sistem, jërë thotë të jenë sistem. Unë letat e këmë rujtë, ja unë pa të shenë 300 familjarë. Bëj një thire në përmjet të kanalit tonë dhe kamerës tonë. Bëj një thire, kryetarë bashkisë aty e njerëzve, po, bile, unë sot qështë të marrë letrat me vetë, përse mora sot që kam i shok aty, shok pune. Edhe ju përdit jeni këto? Po. E beses që të një monë, vala ju, jeni shumë korekt, që unë kam respekt për këtë medjet, për gazetarët, për këtë të... E pa ta më abedon se këta nuk... A i thot, i ka bo këtë, s'ka bo më la? Ju jetoni tani që s'keni banesë? Unë rri me qëra jam kënja, kështë për sëmër shumë. Jeni në punë? Po ne kështë shumë punë të zesë, kështë këtë dalë, kështë këtë dalë, kështë këtë dalë, kështë dalë, kështë nuk ja dilin të të? Ja, së shumë a qëra e, a e thotë 200 mil e, po së shumë. Vetëm ju punoni në shpinë tuaj, në familjë tuaj? Unë po kam gocë atë në të partu, më ata... Ju në timojnë dhe... Jo, mi që kene dhe pensioni që është i mirë? Pensioni, që pensioni për... Unë ala e ndu një 4 vjetë. Po jo, asaj se kanë dalë mas 6 më shumë. Ju jeni edhe me të zezë, si paguni siguracionet dhe që dilin do të pensioni? Kështonë me të në qefën, kështonë. Në qefën. Qifu këne, futu mas i muri, futu mas i ferë, futu... Ha? Thirem për të zyrtarët? Por, po. Nuk e ullë si njeri, sa janë është kytarë bashkia, është... Si të 320 familjarë i nëzore rrugë madhe. Po të tjere... Na, ta këshënë me sirajën, po. Bile 4-5 vete, kam këmëshi. U këmë thonë, bata, jo, na gënjen, jo, zbojt, ka zbojt, aja, këmë të të në, mi fjarë, na lanë, o sotë nesë, sotë nesë, sotë nesë, sotë nesë. Përësën që pasaj video e të ndikojt diçka në zemra dhe tyre... Po, se të shëkrymë njësë, nuk do thotë tyre ti, hajte, futë në shpi, saj ka tjetër dy tyre, ka pushtetën i tjetër i zonë, këta e ka... E ka një senjë më dhejtë, e ka kryteri bashkistë. Ta e ka. Drejtorat e degës të rrimë, që në këta drejtorat juridikë, ja bona më dha avokat, ja mu, më bënjë avokat të suplisë, i letër, e kështë në shkjellën bashkak, zotë Sulejmon, tha duhet kontra të qëraja, tha ju mirë presim prapë, tha në shtetë, mi fjalë x-i, mi shumaru, tha, merë longë. Në longë, së tapin këtë artë, këtë së... Me longë si mi shumaru, do më thënë. Po, ose merë longë mi shumaru, ose... Më se merë, shërbata. I fjallë se nuk... Zëtëri, uroj me më të mirëm, shpresoj që të zhjithë... Halim, ne, që asjeni një ditë të prapë, unë prapë... I kam dokumentat aty, i kam rrujë. Ok, mirë një me vete, ti shojnë me dokumentat. I marë që mrena proceduajt e mrena rrëllat. Të gjënë që puna avura se ajtë, po jënë... Me liqë të kosërinë, me kumë të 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 përshëndesë e kalovë shqimi përmë. Falim të përshëndesim. Zëtëri, si e një? Mirë. Duke si ku përprisin në rallë të për një problem të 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 të